Halo, mein Schatz. Më ka marrë malli aq shumë sa ti nuk e ke iden. Këtë telefonat po ta bëj sepse e di shumë mirë që ty Shqipëria do të pëlqej dhe unë kam arruar të të them që ne të dy do dalim dhe do shohim shumë shumë vende të bukura në Shqipëri. Kur jam nisur për këte, nuk e dashur që unë të vi këtu brënda, më ke thënë që mos shko, dhe unë e di që ti po mpret atje jashtë, të lutem, po të lej këtë karafilin këtu, shife ke kamerat, të dua shumë, ish libe dish, unë të zaj shtarkë fëmish, Unë ish pinë shtolca oftish, vi dua ofmish, unë ish frojë mish, ven ish rauz komë, dish cu zeen. Ish fermis të dish zea. Pra, në telefonat thash që të dua shumë, dhe më ka marrë mali shumë për ty, momentin që do jem jashtë, do mundohem nga veri unë jugo, ose nga jugu në veri të të tregoj gjithë Shqipërinë. Bregdetin ton dhe ushqime tonat super fantastike. Të dua shumë e dashur dhe më prit sa më shpejt. E mbarova telefonatën. Ka që ishte?